Amerikans më rëpqin. Pjedh ropshi. Po nuk bëhet o bish, nuk bëhet me s'ke punë me kalamajt. Jo se kam shokilën, po në përgjithësi, kush merret me këtë punë, unë gjithmonë si kam desh. S'keni punë me femna, me gra, me nana, me fijume, me dashnorë të tjerëve. S'keni punë, a jeni pidha nana, shkoni u qifsha rëp. Shka atjera usër, qifsha rëp vllak. Shkoni bra hanja kajnë tita, je pidh nana. I ke pirja ti. Ka klave, shko me pirja, ke pyll, ja, e qifsha rëp. S'ke punë me nxjerr kalamajt aty. Okej, na shashan, vari kajnë, pa kalamajt mos janë nxjerr tjetrit grun. Fijumen, dashnoren, motrën, ku di gjon. Oh, you're so beautiful. Where are you from? You like India? Where are you from? Greece. Greece. I am from Albania. Ela. A tha Grace, sorry. Po rinorem të folën o qifsha rëp, maj me mësim, qifsha motrën. Unë foli ti thu karin pjell. Kur foli unë maj me mësim s'unë qi motrën. A kupton, nuk jam si këto si rrinë bëj llaga llaga. Mu me marrë njëri në Barcelona ja qi motrën. Nuk trev, nuk mshef live, mu po s'ja dhash përgjigjen. S'dalëm live me thonë, jo se di ku është, jo ku jam unë, po deshet vija ai. I shkoj unë atij, a kupton, le t'jetë ai me pole shula në Barcelonë. Kush mjef mua, kupton, e di se sa aftësi kam unë ja qi motrën. I kam marrë parasysh, unë, po shkova në burg. Për të rëpqima TikToku. Jo dhropsha. Ke gjyq 7000 euro në TikTok niveli 28, shka më karve dham qifsha motrën. Rratkaj, s'vjen zër, rëpqin kosovar. Niveli 28 del të lyp tam ditën. Shka më kar, rregullo dham, tak, ka lezet. Qa kemi u thënë njerëzve ti? Ja po unë jam pjedh nane, shka më kar thot rregullo dham. Ja pe, ik me qifsha rep, thot, qifsha motrën. Taman rëpqim të të me qenë. A kupton? Me dal me dham varikaj, një po, një jo varikaj. Dakor, unë kam bë burg. Unë gabim bona, se në Shqipëri kisha mundësi mi rregullu, një dy tre dham. Gabim kam bë, po ja me dalë është këtë vlla, ti pjedh rap. Qifsha rap ta turp. A turp me të pa kosh, ka pa dham, të pasi pjedh nane. S'me kërkur seriozisht. Ka shkare ka, kjo që 8000 euro në TikTok rap qim, niveli 28 pytha jote. S'ke rregullu dham, turp me të pa kosh, ja qifsha rap, rap qim. E shi rëp njonin, sekond fund ku mëraj loja. Oh, qa kolumbiane me njerë familje. Pa në e më qifsha rëp se pas kënë nxjerrë të byth. Karakur. Hola, No, no quiero hablar contigo. Qifsha rëp, shka bo deli ma neve, qifsha për 1000 pikë. Ua, sa të rëbëri karin, këtë se në lit. Që jam, mo, që do nata më shok, ma mirë rëpi me dorë shirë, rëp. Ma shirë, rëp. Ma të rëqima, të rëp qima njerëz, keni mësu i gja, zirni familjar të njerëzve. E rëp qima dhe ju që i ndiqni, shkoni marrë kara, ras një blok, fut një reporta, që karash, që me një katër, nxirr nonën e tjetrit, motrën e tjetrit, kushrinin e tjetrit, fijumen e tjetrit, a turp o e kara, a turp, me imi një katër rëp qima. Shumë turpe me nerva mi. E është edhe ky kari që ako ky shpirt kari, shpirt mujësia. Shumë gabim o vlla. Shumë burr vëri kaj me kanë rënë pikë do plak, s'ka femën që e me për seriozisht. E. Me nerv familje. O rëp të mos ka femën, një femën që tamam thot unë shkoj me këtë, thot me këtë pjedh rëpsh, që nxjerr motat e tjerëve, nxjerr gratë e tjerëve. Jo, ora, thot si bie mos me pas respekt për gjinin femëror, thot jam femën vet. Me shku me këtë rëpqim, s'vjen më nënë motër, s'vjen. I femën, nëse ka pas men, nëse ka pas men me pas diçka me ty, rëp të motat direkt e ndryshon atë menim. Ku ara shoku, o kam po në gabime boll, o shaj unë i bëj këqi motën, pa amon, as i vlla, s'mera me femna, me nxjerr femna, me nxjerr biseta, me nxjerr tjetrën, a kupton se ka qenë me filanin, tu ushqim me filanin, tu bë me filan, demaskime, gja, qa demaskimi erë, bëll shqim burr, i pa burr. Tifozi kolumbianët sonte. Mos mërë burr ja kam qi motrën pjell, rëfte motrët ma di se rëfte motrët ngel pa kokërleku e pa pika audience. As ma kori hiqur shtëpie. S'merë me femna ja kam qi motrën pjell. Nasha hyjë e shoh ashtu i qi motrën s'le gjë pa bo me gojë. Ah, me fakt të rëfte motrët kam sa dush femna, vdek familja. I kam se janë qi, janë bo me shok të mi, janë shkërdhy, kas ja kanë morë në gojë, janë pjell dhe në bëth. Ja, me fakt të nxjerrë unë bisha. Me gojë folën i qi motrën. Me gojë vari kajnë, a kupton, edhe me fol që i qi motrën, ashtë me gojë. Ku janë thirrë me fakte që aty ja prish karrierën tjetrës, që aty e diqin rënë komplet. Se e nxjerr tu ushqi me filanin, A ku di gjon të fol me filonin ti qu video të bo. Aty ja shi komplet ata e është njerëzor si femër. Pa ne ato si bëjnë vlla. Ato si bëjnë, që kjo dashnori ati italianit. Pjell marikarista. Zerri plaku, kam unë 4 vjet në TikTok. S'mu ma bën njoni me gish me thonë ja ki po filonën si gjo. 4 vjet në TikTok kam. E ko stratekse të qiva rëp do fandi. 4 vjet në TikTok, më gjeshin të njërë se ja kam zirë një mesazh. Që o filonja ka shkyt me mu, e ka desh karin tem. Kam pas folën me ta. Një mesazh për të motra që se ja kam qitë në njonës, unë për të motra sot e mbyllë TikTokun, e sy më kur më vdek familja. Për që kave që e pi më u bëf kancer. Qa shkërdhen o kar se unë të vras familjen o kar unë të shi rëp o kar t'i kapi fëmijën t'i tres prej balkoni të shi rëp bllok tak për jashtë s'kam që dua audiencën tate unë të shi motrën kam famë ndërkombëtare më shef që tash me 3000 vetë në live ti më tak më shef me 30 me 50.000 s'ka lan s'duket më komenti jot se kjo arma kanë fake më origjinale një këtë ta shiva motrën U do plak me një të real me marrë që të mu që atëherë unë plak Tham jam pjedh rrofsh o vlla, jam rrëpçim, s'jam borr, jam djalë madhëshim, vjen na njoni afër më thoje mu ti je pjedh rrofsh, ti je varikarist, vije qtu, bole shulat vin, vdekt familja ja qi motrën të ha dajak qaty, të mysin, pas ja ktheva mëse ka, do, unë varikarist po, ti varikarist je, qifsha robt në pjell, direkt, le të ha dajaku mbrapa, sa jemi normal o vlla, mo t'jet pjedh nane, i ka kate nxehta, ka ardh i përgatit, s'ke ça mi bo. Pak fjalën ja ktheu ja qi motrën në pjell, nuk jam vetëm TikTok unë, jam edhe në jetë real, ja u qi motrat në pjell, kush doje të vije. Plako, vetëm si ishte shqiptar, shoku jem, ja qiva motrën pjell, e përzuna, e pështyna, ja qiva rëp, i njek edhe në vrap, me gjithë se zaku, vetëm si ishte shqiptare. Kam thënë, më pash femën shqiptare, me të huj, me racat huja, du t'i qirë, du t'i digjeneroj. Jo kush jam unë me hy në jetën e saj, s'ka plako, femën shqiptare me pa me të huj, ja qi motrën pjell, do ta shaj, do t'ja qi rëp, le të më bëjnë ç'a duan. Kam për ta pështy, kam për t'ja qi rëp. Mu mos më dalin, qoftë se mu më njihni këtë femra shqiptare më njihni. Apo jo ti Adam? Adam, oh my God, you are so beautiful. A more vesh Adam, ta qi motrën pjell, ta shkardhej familjen, ta shoh motrën aty me një zezak, po kam ta degjeneru. Këtë miti, këtë femra të Kosovës, Shqipërisë, Maqedonisë, ku të më shihni në Barcelonë, çdo lloj vendi, qoftë jeni me të huj, pani sikur jeni shqiptar, se bona e parë se jeni shqiptar, jeni me të huj kam për t'ju qi motrat. Vdek familja për qit kafe. Unë ta keni 2 metra ata vdek familja ti keq po të jetë bokser profesionist, unë kam që të pidh nonën shtu. Po e nxjerra që ta unë tek herë ja fus më dhik. I kam vënë provat, unë jam i shkath për më thik gjuj ja qi motrën. Për gjëra tjera s'jam për boksa, për karate, për karin pjell. Më thik gjujun, unë po e nxorra thikin ka për të kapi thika ime. Qa do karatisi, qa do lloj pjell nane ma jesër t'jesh. Ma pas se më rre ai ma merr thikën pak rëndësi ka, po unë një herë më thik ja qi motrën. Pa lene marr burr me të kap me në juja, disa e më kapën qia motrën pjell. E bës mirë se më vdek familja kam për t'ju bo, a kupton therr nga kam kam për t'ju bo, me rëp shtëpi, therr në kam kam për t'ju bo. Pa ja bo domi nuk ja li. Unë pas jem shtu kat pa i qi motrën pjell të rre njerëz se ka lënë java. Se do të më nxjerr me live po më ha kari mu për këto që të më bëjnë dam. Po ty më ja u qi motrën pjell. Unë s'du po vare karin, a kupton? Me ngjes me shqiptarët kot, mi rre, mi bo, se s'ban, a kupton sa e gjaku jon. Po na një që ashtu unë ja qi motrën pjell dhe burr, ja shkardhej robt ai që vjen me ma rryt karin, apo jo Adam? O Adam, ta qifsha motrën, ti qifsha këtë robt. I have respect for your family, love your sister, mother. Qifsha robt. Kam një shumë, kam një... Qa është ajo varikarin? Gabriela, ko em, nuk e di nga është. Ta shohim sot, ta fusim ata. Edhe një gjë tjetër. Tash më dini, tash mos më dini. Di dhe mos më hyj ditën, një herë, dy herë maksimumi, se ditës ka audiencë, unë e di. Janë njerëz në plazhe, protesta e gjona, hyj edhe në darkët. Sa s'shifni as vet nuk i të kontrolloni dot nuk i shifni komentet, le më unë. Se ikin kamerën shu ju mund të shani një herë, dy herë lodhën se e dini se është e kot. Është e kot me shajt se si duken koment. Po unë hyj o kar, se hyj për njerëzit që du me m'pa, që ato se kanë qef me m'pa, 1000 vet, 2000 vet, sa jon hyj unë s'më ha kari. Unë me kanë ashtu nuk e mbylli live me ka 10.000 vet në darkët, një të natës, e në dy të natës. Unë hyj plak, unë si me audiencë, si pa audiencë do hyj plak, s'du me net me njerëzit. Se njerëzit tashi nuk do a kupton, nuk, në fjalë nuk ka se do rri me njerëz vetëm kur ka audiencë. Njerëzit du me m'pa mu për herë. A kupton, si me audiencë, si pa audiencë, më rrinë aty, janë njerëz që du me mjek gjithmonë, kanë 3 vjet që mjekin, edhe jam mësu me mu. A nuk i pa përshtypjet jo se kam 2000 vet ose 1000 vet, ato du me m'pa mu vlla. Jo, ka 2000 vete po i ikim si i ra fama. Kur të ketë 50.000 vet po i vim ta shohim. Ato më shohim mu, si me 1000 vet, si me 20.000 vet, kanë qef me m'pa gjithmonë. Edhe unë do të rri, si me 1000 vet, si me 20.000 vet, do të jem live për herë. Kur të më doje zemra mu me hy. Rëpshima. Ju një kalamaj, mo ju një kysha kurva, shokara. Ju një pidha ropsha. Ju një pidha motra. Po të kapin shumë shpejt. Okej. Okej, hajde ma biro dhe karën, ta qifsha motrën me 11.000 followers, me 11 followers, tash 11.000, qifsha motrën. Vdek familje me kancer, qifsha rracën, rracë rëpshimi. Pjedh rëpsh, mashkull. Tash fos me pjedh.